Shtabi operativi më përbës jenë nga zhuar për realizim të obligimeve të lidhura me zgjedhje të tanishme lokale është plotësisht i gatshëm dhe është vendosur në dispozicion të mbajtje së zgjedhjeve të lira, korekte dhe demokratike, theksoj sot Ministria e Punëve të Brendshme Gordana Jankuloska. Në zgjedhjet lokale pritet në kuadrimi numrit maksimal të nën punzve policor, nërsa gjdo polic do të marin do të posachem që është përpunuar në bashkëpunime OSBN, si vegële dobishme për gjindje më të mirë në situatat të dhëna. Numri saktin në punzve policorë të cilë do të angazhohi në ditën e zgjedive varet nga më shumë parametra dhe në këtë moment e ndë nuk është përcaktuar. Por edhe kur do të përcaktohet të mbetit vlerësimi në momentin e dhënë të më pëbës se val do të zbulohet. Do të sigurohet numëri mjaftu e shëminë në punzve policor që do të garantoj zgjedje të lira, korekte dhe demokratike gjithësisht të realizim të të drejtave të qytetarve edhe në kuptim të së drejtës aktive, por edhe pasive zgjedore, tha Jan Kuloska. Pune më pëbës dhe kësoja jo është ti parashikoj të gjitha ndodhit dhe skenaret e mundshme dhe të ketë zgjidje edhe nëse ndodhin incidente, por edhe nëse nuk ndodhin. Përvojat në nënvizoi tregojnë se policia ka kapacitet të balafachohet me qfar doloj situate. Jankulos ka shfaq i shprej se në këtë zgjidje më pëbëja nuk do të jetë në situat në cilën do pjesë Republikës së Macedonis që të ketë nevoj angazhimi gjërësisht reagim të policisë Lidhur me pikat e rezikshme shpjegoj më pëbëja ka luarën më së shpeshti ka pasur probleme dhe kjo është indikator serios për sistemimin e forcave policore në kuptim të mirë mbajtje së rendit dhe qëtsis publike sigurim të vend votimeve në kuadrë të kompetencave të më pëbës dhe dalin ndim qytetarave për qfar doloj nevoje të lidhur me punën e policis. Jemi në pritje që KSHZ e Mosëvoni deri më njëzët e një shkur të informoj dhe të publikoj për shkrimet e vend votimeve me që do të bëhet plan i për sistemim të nën policor të cil do të jenë të angazhuar për procesin në zgjedor, shpjegojë Ministja Punëve të brendshme. Për ndryshe, prej sot e plan aksional se i përket aktiviteteve që duhet të ndodhin prej parafilimit zgjurtar të fushatës gjedhore, dita e zgjedhjeve e derit e mbyllja e vend votimeve dhe transportimi i materialit zgjedhore derit e komisionit zgjedhore. Janë formuar edhe 8 shtabe shtes në nivel të sektoreve për pun të brendshme.